Scan vjen me Risi. Na ndihni në platformën toksore në kanalin 12, në platformën digital në kanalin 49 ose në platformën klani im në kanalin 4. Mund të na ndihni përmes portalit zyrtar scan.tv.al në rubrikën livestream. Prezenca aktive në rrjetet sociale. Scan.tv në Instagram, LinkedIn, Facebook dhe YouTube. Scan, ekonomia në ekranin tuaj.